pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili ju lutte Allahut azza wa jall që Allahu azza wa jall ta siguron në veten e tij. Dhe Allahu e ka përmend Kurani Kerim ata që lutën me sigurinë dhe këtë begati. Ata që lozën dhe përbuzën nimetin Allahut. Thotë Allahu Kurani Kerim wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'in. Dhe Allahu e ka sjell një shembull një fshati që ishte i sigurt dhe i qetë. Ka thonë disa prej komentatorve se është për qëllim Mekje. Disa kanë thonë se sebe. Dua darabë Allahu methelen karjetën kenet aminetën mutme inne. Je ti a risku amin kulli me kenë. Që i vaj për i vind të frunizimi prej gjithë venë. Mirë po, kështë banën populli me kasë. Fe kefarat bi enhumillah. I përbuzën begatit Allahu. Rahatin që e kishin, nuk e dishin këtë se është begati Allahut. Ne këtë e dim se Siria që 10 vite afërsisht nuk ka rahatin ta. Vendet e ndryshme nuk janë të rahatshme në ta. Ndërsa, ne me vetdijen ton, lozmi bëjmë hajgare me sigurin. E pas ta i dalin disi amendjelet në kritikojnë dhe thojnë pëse flasin o gjallar kështu. Rahatia është begati Allahut. Animet i Allahut. Nëse përbuzet kinimet, Allahut ta merë. Ja ka morë me kazë, ja ka morë popullit sebe. Ja ka morë popullit që ishin para nesh. Kush jeti mës me ta morë. Fe kefarat bi enhumillah. Kër i përbuzën begatit Allahut, begatin e ratis, begatin e gjetsis, begatin e furnizimit, fe kefarat bi enhumillah. Fe dheka Allahu libas el gjuë, be libas el khaufi wal gjuë. Allahu ja veshë atinve, petkët e frikës dhe uris. Pra se i kutubi thot, Allahu kërka përmen petkën dhe thot që asë një sekond ai nuk ka rahati në vetën e ti. Asë një sekond nuk ashtë ingohë. Allahu ja veshë. Allahu ja shijoj atinve petkën e frikës dhe petkën e uris. Ka për qëllim që frikë e vazhdueshme, uris, kamje e vazhdueshme. Bima kenu jes në unë. Rezultati kujt? Rezultati veprimit të tyre. Rezultati veprimit të tyre. Për këtë arsye ulë të ndërsh. Për begatit Allahu që Allahu na i dhuroj, ne duhet të jemi mirënjohës dhe falemnderues. Duhem që të armatoserim me dituri ta njohmi dinin e Allahut azza wa jall. Ta mësojmë fejen Allahut, ta mësojmë librin Allahut, që mos të përbuzen, mos të më kamben nimetët dhe begatit e Allahut, dhe mos të lejojmë që mendje lehtet dhe njerëz me qëllimet këshia të futen në mesin ton dhe ata të në dërigjojnë dhe tja jemi vetëm lojtar të cilët nuk e dim se kur ku jemi nisë edhe nuk e dim se ku kemi arrit, ku kemi arrit, nuk e dim se andamin ton apo ndobin ton, nuk e dim se a iftojmë njerëz në islam apo i largojmë prej islamit. Dhe ne jeni dëshmitar se islamofobët në kohën e fundit e kanë ngrit kohët, kanë largë për fatë të keq. Kjo a faza e di që tentojnë që islamistët ti keq përdorin, ti përdorin, për çkak se në tek ata islamistët janë mendje lehta të cilët çdo kush që kalon përreth tyre ka mundësi të loze me sigurinë e tyre. Ka mundësi që t'i ban lojtar që të realizojnë projektin e tyre, për çkak se për fat të keq muslimanët e ju larguan dijenis, muslimanët i braktisën me xhliset e dijes, muslimanët referencë e morën Google-n, internetin, WhatsApp-in dhe të tjerët, i morën portalet e ndryshme, lan librin Allahut dhe lan sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kja përbuzje nimetëve të Allahu, që Allahu azze o gjel në i zavendsoj në vend Hoxhës, në dull një shejtan në form të njerit që thënë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fotografin pamjen e njerit ndërsa zemrën e shejtanit.